Nëse do të ketë investime për turizmin e tipologjive të reja, do të ketë edhe lehtësi të tjera. Pra, do të ketë lehtësi fiskale, do të ketë lehtësi infrastrukturore, do të ketë lehtësi të planifikimit urban. Do të ketë lehtësi në dhënien e lejeve të ndërtimit në fushën e turizmit. Aktualisht, Shqipëria renditet në një vend 157 në raportin e Bankës Botërore Doing Business për kohën që i duhet një investitori për të marrë lejen e ndërtimit. 166 ditë nga momenti që investitori planifikon të investojë në një sektor duhet të marrë lejen e ndërtimit për. Po kjo përfshin apo jo? Dhe një strategji të mirëfillt në mënyrë që të shmanget faktën ajo çfarë deri tani është quajtur një plag në gjitha këto zona turistike, veçanërisht në Bregdet që është betonizimi apo jo, për ta ndarë si koncept për ata që na ndjekin. Patjetër. Prandaj thash turizëm i qëndrueshëm dhe i gjelbër. Dakor. I gjelbër është kundër betonizimit. Se sa flitet për lejet e ndërtimit, pra, dashur pa dashur kalojmë te koncepti. Kjo sinergji forcas midis qeverisë dhe biznesit, i huaj dhe vendas, detyrimisht nuk ka se si mos të transmetohet, mos shkarkoj pozitivitet në fushën e turizmit dhe zhvillimit të tij, për cilën Shqipëria ka kaq shumë nevojë. Po ka një fazë të parë, zoti Kashau, në cilën do të ishte përqendrimi vëmendjes më së shumti tek ajo çfarë ju përmendët tek turizmi aktual, pra tek rimëkëmbja e këtij turizmi aktual, kur kemi parasysh që një pjesë e madhe operatorëve turistik kanë falimentuar ose janë drejt falimentit për shkak të gjithë kësaj situate, veçanërisht për shkak të COVID-19, duke pasur parasysh që zgjedhjet ndodhin në 25 prill, le të themi dhe sezoni verës me shumë gjasa nuk do të ketë ato pritshmëri për cilat po flasim këtë program, apo jo, do duhet një kohë gjatë. Pra ka një fazë të parë, një shkallë të parë që përqendron vëmendjen më së shumti tek mbajtja e këtyre bizneseve në çfarë forme? E këti turizmi që kemi. Ajo që është jashtë mundësisë tonë, nuk është as vendi dhe nuk ka pse ta trajtojmë. Pra, ne nuk mund të ofrojmë datën e zgjedhjeve, nuk mund të ofrojmë ardhjen tonë në qeveri. Çfarë do të ndodhë për inercitë të kësaj qeverisje, do të ndodhë, fatmirësisht, nuk është një kohë e gjatë. Një nga vendimet e para të qeverisë së re do të jenë lehtësitë fiskale për turizmin aktual. Dekor. Të gjitha çfarë unë rendita më parë janë të gjitha në favor të gjitha masa në favor të turizmit aktual. Nëse rritet konektiviteti i Shqipërisë, nëse Shqipëria bëhet më e arritshme, jo vetëm nga pak vende evropiane që kanë fluturime direkte apo kanë mundësi direkte për të destinuar në Shqipëri, por edhe nga vende tregje të cilat synohen për të ofruar turizëm. Duke rritur konektivitetin e brendshëm, duke përmirësuar infrastrukturën rrugore dhe ligjore, biznesi aktual i turizmit do të jetë përfituesi i parë.